Konkurenti që ka radhën tani vjen nga Prishtina. Është një djalë që ka jo vetëm një vokal të mirë, por edhe shumë humor. Jam me familjen? Haxhiu. Dhe do këndojnë të tre bashkë sot të skena, për jo? Qudi, unë s'kam dëgjuar asë një herë për ju. E dhona për qudi, në shumë. Po, apo jo? Babi, kryetari familjes, jeni i famshëm në Prishtin për... Për planifikim urban. Okej, okay. Ju zonë jeni e famshme në Prishtin për ingjineri. Dhe pastaj i vogli i familjes është i famshme në Prishtin për... Për bukuri. Po, dhe jo vetëm, apo jo? Dhe jo vetëm bukuri. Sepse dhe ti e angazhuar në Prishtin duke kënduar, apo jo? Po. Unë studioj design grafik dhe IT në fakultetin Amerikan në Kosovë. Lidhja ime me muzikën është lidhje shumë e thellë. Pse që jam kon fëmiju në kom ngu muzikë me babin, ja kemi njës me ngu, do më thonë Pink Floyd, Dire Straits, AC/DC, si bende. Më shtaj ka tash 4 vjetë që i bi gitarës. Para një 2 vjetë ja kom njës më mërë me muzikë me bende. Bende në pare kom bo me shokë të me, emri i grupit është Clown. Me atë grupë fillimisht ja kena njës me bo kavera, Pearl Jam, Soundgarden, Red Hot Chili Peppers. Unë kam vendosë për marrë të The Voice për me zhvillu sa ma shumë që muj zërin tim dhe me bo sa ma shumë përvoj në muzikë, se është diçka që e du. Ndina shumë emocionuar, nështë arsyeja ma e madhë është që janë 4 njerës në karika, dyqysh, që kanë me më gjyku, ashtë ti me më të regu, a e kom zonën e mira jo, e që ajo nështë ta me emocionan mas shumë të. Që ta kisha laf, në? Do s'do mua më ke lajtaj. Por mua më pëlqeu ngjyra jote, më shumë se sa ajo që dëgjova, dhe më thënë këngën. Dhe këngën është erë të qikë, dhe që underground. Edhe titullën e ka Black, e Zez. Më falë, emri të udhën? E tretë. Sa e më të bukur, unë jam shumë i lumtur, prandaj e përqafova Lelën që u kthye dhe do thuash pse nuk u kthye Eltoni kur dikush kënon për Jam. Problemi është që në skuadrën time un jam super full. Le të themi, i mbush me zëra rrok. Dhe po mundohem që ti evitoj këtë përplasje midis tyre. Mundohem që të gjej gjëra originale që trin pakën dhe të kemi që
të kemi që të themi. Faleminderit për komentë. Da. Nga je? Nga je? Nga Prishtina. Aaa. Pra ndaj. Shumir. Edhe flok ti ketë gjatë, a? Po, po, lëshonaj. Lëshoj një traga, lëshoj. Jo, tani, jo. Po, lëshoj një. Lëshoj. Po, lëshoj. Po, prita i mizi kam bledhur. Gati, lëshoj. Ja! Luigi 4-10. Mirëse erdhe në skuadrën time. Mirëse në gjitha. Shumë, shumë bravo, edhe pse prindit e tu nuk janë këtu, për shka që në fatkesie, ti po besoj e shumë i lumtur, apo jo? Shumë, shumë i lumtur. Prandaj thonë që e Gisha dhe Elina janë gjithmonë bashkë, okay? Okay. Shumë, shumë fat. Faleminderit. Jemi shumë të zuar që të kemi në podcast.